me dhjeta dhe mbledh kanace. Për filozofin gjerman Friedrich Nietzsche, ajo që nuk të vret të bën më të fort. Kjo shprehje gjen vete në historinë e Ledianit që jeton në një familje ekstremisht të varfër. E megjithatë, arrin të sfidoj moshën, mundësitë e tij fizike dhe mendore vetëm e vetëm që të siguroj bukë familjes së tij. Punoi për të nxjerrë bukën e gojës. E bëi nga që nuk ka familja, mbledh kanace dhe hekurishte. Fitoi 4 deri në 5000 lekë të vjetra në ditë, tregon Lediani. Për disa, historia e tij mund të tingëlloj si e zakonshme, pasi si ky 11 vjeçar fatkeq ka shumë në Shqipëri. Por nëse këta fëmijë braktisin shkollën, rasti i tij është i rrallë. Ai është një nxënës i shkëlqyer. Kam qenë me dhjeta, por nga që fillova punë në klasë të tretë. Unë punoj pasi mbaroj shkollën edhe në ditë pushimi, tregon Lediani. Ai është i fortë si një burr i madh, me dëshira minimale për jetën. Megjithëse të mëdha për kushtet e tij, do të doja të kisha shtëpi, mamin dhe babin në punë, kaq. E oma dhe jati ti janë të papunë, edhe ata mbledhin kanace apo të shtëgjejnë. Zonja e shtëpisë thotë se ka një vit që kërkon punë, por të gjithë e përcjellin, askush nuk e merr më në telefon. Për të jetuar në një shtëpi të shkatruar tek Alidemi, familja paguan 120.000 lekë të vjetra qira në muaj, shtuar këtu dhe faturën e ujit dhe të dritave pas një ndihmë ekonomike nga shteti. E megjithatë, ata nuk lypin, punojnë me ndershmëri dhe në pendesë që halli i madh i ka detyruar të shfrytëzojë edhe fëmijët.